E kemi të ndaluar të marrim një kanader me qera. Ta majm këtu për zjarrin. Tu gjithçka është bërë shtetërore, është bërë qeveritare. E një njeriu, e një partie. Ndaj dhe duke ju falëndëruar shumë për praninë tuaj sot këtu. Edhe një herë ju garantoj se programin e biznesit të vogël do ta shkruani ju për qeverinë e Partisë Demokratike. Por nga ana tjetër ju ftoj bashkërisht të organizojmë rezistencën e merituar ndaj këtij regjimi që sot është monist total. Që i tillë ekziston vetëm në Bielorusinë e Lukashenkos. Nuk duhet të kemi asnjë kompleks. Vërtet ai është i rrjeshtuar me Putinin kurse ne jemi vendantari NATO-s. Po pikërisht se jemi vendantari NATO-s, ne normalisht duhet të ndodhin kur këto. Dhe qenia vendantari NATO-s është një detyrim më madhor për ne. Për të mbrojtur ato standarde dhe vlera që janë të përbashkëta për vendet e lirisë. Ju falenderoj shumë. Ju falenderoj.